Emri Jozefina Topalli tashmë lidhet me lëvizjen për ndryshim, ndërsa historikisht me Partinë Demokratike. Ndonë se një nga figurat më të rëndësishme të kësaj force politike, ndryshimi leadershipit në parti nga Berisha tek Basha solli edhe dobësimin e pozitave të Topallit brenda selisë blu. Prej vitesh e të requr nga skena politike pas përplasjeve të forta me kryetarin e Partisë Demokratike Lurzim Basha, tashmë Jozefina Topalli vjen me një projekt të ri. Shpesh flet për nevojën për ndryshim dhe politikë të re. Siç ajo thot vet, ambicia e saj është të sjellë në kuvend një frymë ndryshe nga dy partitë tradicionale, PS dhe PD, por përgjithsisht me taban të djathtë. Në nëntor të vitit 2020, Topalli regjistroi në gjykatën e Tiranës lëvizjen për ndryshim, parti kjo me të cilën Jozefina Topalli do të hyjë në garën e 25 prillit. Lëvizja për ndryshim do të jetë ndër të parat parti politike që zbatojnë barazinë gjinore, ku 50% e listës do të jenë kandidate gra. Ajo që bie në sy në listën e kandidatëve të lëvizjes për ndryshim, 60% janë të rinj në moshë që nuk kanë qenë më parë pjesë e politikës. Me semërve që garojnë në 25 prill në siglën e lëvizjes për ndryshim, rënditën pedagog, mjek, pensionist dhe ish të persekutuar. Si një parti e re, formuar vetëm 6 muaj para zgjedhjeve, ndonë se në fillim u duk se ishte në kërkim të aleancave për largimin e tre kryetarve, Ramë, Basha dhe Meta, partia drejtuar nga Jozefina Topalli do të garojë vetme, pa qenë pjesë e ndonjë koalicioni. Me fletën e re të votimit të zgjedhur në KGZ, lëvizja për ndryshim ka numrin 11. Vetë Topalli do të kandidojë në qarqet e Tiranës, Durrësit, Lezhës dhe Shkodrës, qytetin e lindjes, ku ajo ka edhe bazën e mbështetjes. Por ku do të shkonin mandatet e Jozefina Topallit në rast të hyrjes së partisë së saj në kuvend? Nëse marr mandate, sa do mandate, pak apo shumë që të marr, këto do shkojnë djathtas. Unë do i qoj djathtas, por do nuk ja qoj lirmes. Si do i qosh djathtas? Nuk ja qoj lirmes, as nuk ja qoj lirmes. Në një situatë ekuilibri të parlament. Pikrisht, unë ja qoj të djathtas. Ju do ja bashkoni votat Lulzim Bashës për të bërë atë kryeministër? Unë nuk e lidhi me emrin e liderit. Mirë, jemi këthyre në pjesën e tretë të emisionit dhe jemi si shtam me zonjën Jozefina Topalli. Mirë mbrëma, mirë se erdhen. Mirë mbrëma, mirë si u gjetë. Besoj patë e kota ndjekësh edhe liderin historik Partisë Demokratike, zotin Sali Berisha, i cili po e përmbledh me dy fjalë. Besimi absolut në fitoren e Partisë Demokratike në këto zgjedhje dhe Shqipëris që pas mbretëris i vjen një figur si Lulzim Basha, i cili është një figur e arsimuar në perëndim dhe ky është një fat i madh për shqiptarët. Ka dhe një fjali të tretë në që se mund të aplëcoj. Që? Që zënja Topalli ishtë në të drejten e saj të kandidoj bashkë me zotin Patosi. Po. Një lojë gjysëm bështetje në ndryshim nga pozicionit zyrtari Partisë Demokratike që me ndonë si rëzik personajet e si për përmëndurë. Nuk për i bëj koment të parës, po të dytës sigurisht. Po mirë, të dytës e digjet pëlqen, po këtë e para, kjo ishte besimi i... Ishtë kërë ministri të fushatë elektorale nuk ka politikan që të mështotë se do fitojë. Kështu që në këtë kuptim është në funksionin e fushatës elektorale. Në vlerësimin e së dytës do them vetëm një gjë. Pjesa më male e kandidatëve që ka lëvizja për ndryshim, ka një shkollim, ka një histori suksesi, shumë më të lartë se kryetari aktual i asaj që quhet Partia Demokratike. Do me thënë ju keni më shumë njerëz përgati për kryeministër se sa Partia Demokratike që ka vetë kryetarin. Por që nuk i një askush. Ornoni? Por që nuk i një askush. I njohin të gjitha ato që janë në fushën e tyre. Unë për shembull kam kohë që të dëshiroj të njohë ndonjërin, vetëm nuk kam shquar asnjë. Disa prej tyre kanë qenë në media, sigurisht që media nuk jep atë shumë hapësira kandidatëve të ri, sepse janë këto... Duhet ta pushtojnë vetë, janë këto tre pikë të mëlejt. Duhet ta pushtojnë vetë, në rrjetet sociale nduar i kanë. Ne këta politikanët të ri nga rrjetet sociale i njohim, këta që janë tani rishtas që kanë krijuar këto partitë vogla. Nga ju, përveç jush, nuk njohim askën tjetër nga këta të shkolluarit në perëndim. Do doja për shembull të kishim ndonjë atëherë, nëse do më lejoni, në listat, është e vërtet që... Nuk po them që nuk janë, media njef në përgjithësi politikanë të parlamentit dhe janë ato që janë. Nuk po them që nuk janë, por nuk i njohim. Dërsa në listat tona janë njerëz që janë edhe shkenstarë. Po ku janë, pra, ku janë? Janë me ndikim në qarqet e tyre. Janë në përqarqe, janë kryesisht në Tiranë, janë profesor matematiket, janë profesor fiziket, janë profesor në Akademinë e Arteve, janë njerëz që masi kanë marru doktoraturat në Europë,
japin mësim në universitetet më të mira të Amerikës. A bëjmë kështu si janë është një vajzë që është kthyer nga Londra dhe ka marruar një në universitetet nordjet më prestigjioze të Londrës, kështu që në këtë kuptim a vlerësimi i dytë nuk qëndron, por jemi në fushatë dhe në fushatë që nuk janë shkencëtar të mirë, por mund të jenë të njohur brenda komunitetit tyre shkencor, por duhet të marrin dhe vota zonja Topalli. Po, unë besoj se ky ekip, veç të tjerave jep një mesazh, që për mua besoj se edhe për ju është i rëndësishëm. Mesazhi që përveç mediokritetit apo rekordeve kriminale që kemi parë në parlament, ekziston një Shqipëri tjetër me tri të shkulluar, të pa korruptuar dhe të pa lidhur me rekordet kriminale. Nëse nuk je në parlament, ato nuk të njofin, po kur të hynë në parlament, do keni mundësi të t'i njifni dhe të ndiheni edhe ju së brezit, që të prenarë. Po unë e qava me rritet sociale këtë pjesën e publicitetit. Në fakt, ato po qajnë, sot njërën për i tyre pastaj më morën televizionet. Atëherë, se ndoshta harrova me thanë, njërin për tyre keni në opinion sonte, një tjetër e keni pas rastin tjetër, keni pas... Juftoj, Zia Topalli, në dy javë të fundit është e vështirë për me hyrë në media, se e kanë pushtu këto rekrutarë. Zia Topalli, diquam dy herë Sali Berishën që tha Lulzim Basha i ka shtrirë dorën e bashkëpunimit. Topalli dhe Zotit Patozi. Në fakt, po kërkoja se mos më kishte humbur si deklarat, po pashë që vetëm Dashamir Shehi kishte thonë, mirë do ishte të ishim të gjithë së bashku. Është vërtet që Dashamir Shehi ka qenë gjithmonë një njëri normal në jetën politike, me sjetje politike korrekta. Po nga Lulzim Basha ka pasur sinjale qofte dhe underground për të bashkëshit, po të kishte. Ftesat, qoftë dhe post zgjedhore do t'i përgjigjesh? Jo, unë jam përgjigjur. Zotit Basha, se nuk e një thënë që atë se votoni. Karriga nuk më tumën. Unë ndarjen e kam bërë... A të bëni koalicion me Zotin Basha pas zgjedhjeve? Jo, me Zotin Basha jo me PD-n po. Po si, nuk që ndronë kjo pra. Kam studiu gjithë të ditë logikën, e ka marrë që nga Aristoteli deri mësot. Kjo që thoni ju... se me qenjën dhe matematiciene, nuk qëndronë, pra me pëdën bëj koalicion, me Zotin Basha jo. Si do të bësh pa kokën? Ashtu si që nëllë në vendet e tjera përëndimore. Nuk mundet. Kur nuk arrinë që të kenë maqëransën, janë të detyru me negociu. Kur negocion, ato nuk mund të venjë. Pra e keni kusht që duhet të rëzojnë kryetarin? Jo, kusht i jonë, edhe qëllimi ose më mirë synimi i lëvizjes për ndryshim, është që të largoj tre kryetarë. Në qofë se unë do bashkohem për hirë të Karrigës, për të bërë një kompromis, do kërzu gjdo gjë që kam, kjo nuk do isha onë, do ishte një tjetër. Këtë unë se bëj. Kur them që jam kundra tre kryetarve, jam kundra tre kryetarve, kundra kësaj klasë politike të korupcionit. Po, duket si kur qëllimi juaj është të rëzoni vetëm Zotin Basha. Të tre. Ndryshimi, sepse të përgjigjet vetë, të flasë për klasën politike, një klasë politike të korupcionit. Zotin Berisha, kalibri, ndryshimi, si Albin Kurti, zonja Topalli që kanë patur gjdo gjë në disa në 3 dekada, disa në 2 dekada. Mirë ju për i tyre ka patur gjdo gjë në 18 vite ekzekutiv në pushtet lokal, ekzekutiv në pushtet qëndra. Mendoj se të tre janë përgjegjësit kryesor të situatës në të cilën ndodhe Qipria, sigurisht proporcionalisht me pozicionet që kanë gjatë kësaj periudhe. Po Zoti Berisha, se nëzorët nga lista më duket, nga përgjegjësia. Po noni? Zoti Berisha, është përgjegjës për situatë? Degradimi politikës shqiptare ka patur një rënje, ose ka patur një zhvillim të fortë, sidomos në dekadën e fundit. Asë njëri prinesh nuk shpëton nga përgjegjësia që kemi. Okej, në rëve. Po sigurisht, ne du t'jemi të vërtet, që se si jemi të vërtet me vetën tonë, si mund të besojmë shqiptarë. Por ajo që ka ndonë në këto në dekadën e fundit është vërtet shumë rëndë. Jetojmë në një Shqipëri me një varfëri ekstreme, jetojmë në një Shqipëri me një ekonomi të rëzume ku buxheti ka rritur 90%, jetojmë në një Shqipëri që po poshatiset, të gjithë bashkë janë ato. Dhe jetojmë në një Shqipëri ku opozita për interesat të kryetarit të saj ka shitur kauzat kryesore. Mirë, Zyra Topalli, mendoni se nëse do të ishit së bashku ju të cilët jeni një grupim kundër Lulzim Bashës, do të kishit arritur të prodhonit më shumë vota edhe më shumë mandate
Se sa duke qenë të coptuar ju, zoti Patos, zoti Muris. Do të them një gjë. Nuk e kam thënë kur, por po e them sot. Po të isha në krye të Partisë Demokratike, Edi Rama nuk ishte sot në krye të qeverisë. Do ishte larguar që në mandat. Ju ishit në 2013-ën dhe Edi Rama erdhi në pushtet. Se nuk e konkurruat zoti Basha nga Prillit. Në fund të mandatit të 2013-2017, u bë marrëveshja dhe Basha hyri në qeveri në vend që tërzonte Edi Ramën. A pyes më lart? Do përsis edhe herë atë që ju kam thënë edhe ju. Mandatin e parë Edi Ramë si adha Ilir Meta. Mandatin e dytë Edi Ramë si adha Lulzim Basha. Mandatin e tretë probabilisht do t'ja japin për shkak të pushtetit lokal që i ka dhënë me dorëzimin e bashkive të mandateve. Kjo është propaganda. Dakor, dakor, jo, nuk kam në propagandë. Ju e dini se jeni vetë matematicien e numrash, e keni parë skemën se si llogaritet mandatet. Votat që nuk prodhojnë një mandat nga partitë e vogla i shkojnë të parës. Kështu që i shkojnë ndahen përgjysmë. Nëse i shkojnë të parës sipas formulës që ka kodi zgjedhor. Nëse pikërisht nga formula ndahen përgjysmë. Por ne do prodhojmë mandat. Edhe sikur përgjysmë të ndahen prapë Rama fiton. Ku synoni të prodhoni mandate, zonja Topalli? Ku synoni të prodhoni mandate? Cilat janë qarqet që lëvizja për ndryshim dihet e fortë? Janë disa qarqe që unë besoj dhe në fakt është shumë interesante kjo që po ndodh në këto zgjedhje. Shof shumë ndryshe nga zgjedhjet e tjera, jo vetëm për faktin se numri i të pavendosur vjen dhe rritet, ndërkohë që këto nga ora 8 e mjesit deri në 12 darkës janë gjithkohë në televizor. Dhe s'po flas për mënyrën se si komunikojnë me përmes medias me publikun, përmes kasetave të prodhuara, të montazhuara, të prera, të rregulluara me po, okay, në rregull. Dhe hapësirën e kanë të gjithë ato. Ideja është, zonja Topalli, juve vetë... Na përgjigjet pak në cilat qarqe, që? Jo, juve vetë, ta pyesim personalisht që se më lejon. Iran, Shkodër, Lezhë, Elbasan, Durrës. Juve vetë, ku mendoni se dilni? Në Shkodër, unë besoj se është goxha e mundur të merrni mandatin. Problemi nuk është i emër dhe një mandat. Problemi është, dhe unë kam një bindje, nëse do ndodhë ndryshimi, ndryshimi do ndodhin për shkak të lëvizjeve të reja. Nëse ndryshimi nuk do ndodhë, unëroj që të ndodhin, atëherë ne do kemi një mbushatisje totale të Shqipërisë. Me takimet që unë bëj, por edhe me informacionin që kam, me rezulton një gjë që është në fakt shumë e rëndë. Në çdo vend të botës në përgjithësi të rritë nuk është se janë shumë të prirur për të votuar, po kësaj rralle, këtu në Shqipëri, ato do më thanë janë më të zhgënjërit nga të gjithë. Dhe kjo është një thirrje për një gadi-gadi për një periull agonie në qovë se të ri, por edhe të tjeret, nuk do vendosin që të dalin nga shpia në vot proteste dhe në vot në të shkimi kundra kësaj klase politike. Dhe kjo është arsyeja për cilën vizja për ndryshim ka ndërmarë një hap të guximshëm, të vështirë, por që mendoj që është në kohën e duhur. Zonja Topalli, më dohet të pyesja, në fakt, nuk e di, është vështirë, është një pyetje gati-gati alogjike, por nga i herë sensi alogjik, si e logjik. Edhe ju pyes në këtë rast jo si politikane, jo si kryetare një lëvizje të re politike, por si një qytetare këtij vendi. Në këtë 25 prill nuk konkuron një koalicion siç janë këta tre figura, por konkurojnë veç e veç. Rama në vete, Basha në vete, Berisha natyrisht brenda PD-s. Juve nëse nuk do ishit kryetare dhe angazhuar politikisht, në 25 prill, kë shihni më afër fituesit, Edi Rama apo Lulzim Basha? Asnjëri, janë bashkë ato dy. Nuk kanë një ndryshim me njëri tjetrin. Po njëri do të fitojë zgjedhjet. Nëse do të bëjë parti dikush do dalë i parë. Nëse janë bashkë të lëvizje që fitojnë zgjedhjet. Edhe një herë. Nëse bashkëverisin, atëherë zgjedhjet i kanë sigurtë. Më falni, nuk është as të kuptova. Edhe një herë. Nëse bashkëverisin, se thatë që ata janë bashkë. Jo, jo, janë bashkë, ajo do ishte një legalizim i bashkëjetesë në vite. Po nëse ju rrezikohet. Do ishte një legalizim ose një ligjërim i bashkëjetesë. Pamërësisht nga shantazhet që i bën njëri tjetrit. Ato kanë qenë gjithmonë bashkë. Ato merren vesh shumë mirë me njëri tjetrin. Atëre situata është dëshpëruese. Dhe ju e dini këtë shumë. Atëre situata është dëshpëruese, që vetëm një mandat atëre. Se tani nuk do të jarë gjithë pyetjet se do ruhet edhe ca për emisionin tim, po. Ska gjë. Ne vjen prapë atje. Juve
nga këta të tre elementët që, që ne diskutojmë këtu, marë syshëm për, për Shqiprinë, njërin e shikoni, apo jo? Pra, asë njërin, pra ne jemi kundra të treve. Sepse, në qose ne nuk guxojmë të mendojmë të dalim prej katrorit, dhe të mendojmë që ne kemi nevoj për një qeveri që të punojnë për 3 milion shqiptarë dhe jo për 3 kryetarë, atyre dhe për një dekad tjetër, edhe i fëmijët tuaj do rriten, do bëhen të mëlej, dhe do kenë mi kokat e tyre Edi Ramën, Lulzim Bashën, Ilir Metën, bashkë me Monika Kryemalli. Mirë, Zonja Topalli, ju thoni, ne mund të bashkojmë votat me Partinë Demokratike nëse nuk do të jetë Lulzim Basha. Jo, nëse, do negociojmë dhe do vëmë kush nëse ai nuk dëshiron, sigurisht të regon që atë që është në fakt në vërtet që do në Karrigen dhe jo të djatë në pushtet. Kë shikoni si pasardhës të Lulzim Bashës? E para, duhet t'i japë dorëheqjen Lulzim Basha? Mendoni se duhet t'i japë dorëheqjen Lulzim Basha nëse sfidoni 25 prill, nëse nuk fidoni 25 prill? Sigurisht. Dhe kë shikoni si pasardhës të Lulzim Bashës në Partinë Demokratike? Se kanë filluar zërat që i qarkullojnë. Dëgjova këtë pytje, unë... Zoti Polo thonë, e tha Erion Belia javën e kaluar, së bashku me emrat të tjerë, kanë filluar të bëhen gati për të marrë drejtimin e partisë. Aty mund të ketë shumë ambicje që është normale që të zënë vendin e Lulzim Bashës, mund kinë edhe shumë të tjerë. Problemi është se ai ka bërë një listë që mos t'i lajë, është lista humbjes në fakt, që mos t'i lajë asë njërit për i tyre, mundësin që të t'i krijoj problema, po të krijoj një klim që t'a vejnë atë në vështirësi pas listë të gjashtë. Në vëndet sigurta i ka vënë, Zonjë Topallin? Ornoni? Në vëndet sigurta i ka vënë? Cilin? Të gjithë këta që tha... Po pra, janë të gjithë të shpare, një shani nuk është parë. Janë të gjithë të 2007 muajs, jo, jo, po them për dumën, për këta të tjere që dhe mund ta sfidonin nga bënde. Është lista 2007 muajs në 80%, jo gjitha 100%. Po lista 2007 muajs janë lista atyre që kanë dorëzu mandatet. Dhe do them një gjë, nuk ka fatkeqësi më të madhe kombëtare se t'i japish kundërshtarit politik të gjithë parlamentin. Nuk ka tradhtim më të madhe ndaj forcës së atë politike se sa t'i japish të gjithë pushtetin lokal për t'i dhënë mandatin e tretë. Dhe ato që kanë dorëzu mandatet, pavarësisht janë bënë me urdhë, nuk kanë qenë ato iniciatorët, fakti që ato s'kan pas kurajën për të kontestu i bën përgjegjës. Ato nuk mund të ikon nga përgjegjësia. Dhe do të them edhe një gjë e kam thënë. E kanë konsideruar si sakrificë faktin që kanë lënë mandatet. Në 46-ën deputetët janë pushkatuar. Por as kanë dorëzuar mandatet, dhe as kanë mbyllur gojen, dhe as kanë krusur kurrizin. Ju thoni, është detyra politike. Ju thoni që ata i dorëzuan mandatet me urdhër, por ne dëgjuam zotin Berisha, i cili na tha këtu që në fakt është faji i Edi Ramës dhe i Gramozuruçit. Po të mos ishin, ata të dy që bën brenda 24 orësh ta zoti Berisha, do të flistim ndryshe dhe nuk do të ndodhte ndoshta. Ose opozita shpresonte në një bluf, shpresonte që proceduralist mund të ishte e pamundur dorëzimi mandatit. Këtë nuk e tha Berisha. Ajo nuk kuptua. I Currit po. Ajo nuk kuptua. Ideja ishte që e laktë skenë, e pra, ajo nuk kuptueshme që ata mezi pritën. Ne nuk e prisnim që do të na i diqin direkta, menduam se do prisnim një çik. Gjithë me një për mua pa përgjithshmëria më frikshme në jetën politike të tre dekadave ka qenë dorëzimi i mandatit. Dhe një person që shkon deri në shkallë të tillë pa përgjithshmëri, imagjino po të ketë pak më shumë pushtet ekzekutiv çfarë të gjejmë ne. Se vetë bërja i thoni ju zonjë Topalli. Kushdo që ta ken bë, të gjithë bashkët ta ken bë. Nuk ka gjë më të rrezikshme se sa pa përgjithshmëria në politikë. Dhe faktikisht Shqipëria po vonë pa përgjithshmërinë e një klase politike që ka arritur shkallën më të lartë të korrupsionit, të arrogancës më të madhe, por një farë mënyre edhe të një... Ato kanë një lloj sigurie me njëri tjetrin, dhe ato besojnë se çdo gjë mund të bëjnë, por askush nuk mund t'i lëvizë. Po pse ju nuk e shikoni veten pjesë të kësaj klase politike? Sepse nuk kam qenë kurrë bashkë me ato. As në tendra, ju keni qenë numri 2 i Partisë Demokratike. As pikrisht. Një nga njerëzit me ndikim më të madh brenda PD-s. Kjo bën dallimin. Pas Berishës, keni qenë ju. Kjo bën dallimin. Un kam qenë kryetare e parlamentit dhe kam qenë shumë e prit. Zvon kryetare për 18 vjet. Dhe në fakt e Partisë Demokratike. Dhe në fakt nuk kam pas lidhje me asnjërin prej aferave apo koncesioneve, apo tenderave, apo çfarë. Pra çdo që ka ndodhur në padijen tuaj. Nuk e dini ti ç'bënte PD-ja ndërkohë që ishit zëvendës kryetare. Po, ka qenë një ndër qeverisjet më të mira 2005-2009. 2009-2013 ka pas me bashkën e korrupsionit. As bashkë s'ka kaq qetë gjatë sesa ç'keni. Pikërisht atë po them që s'kam pas lidhje. Nuk kam pas lidhje. Ju ishit brenda pra, si spolë. Kam qenë jashtë.
Kam qenë brënda duke qenë jashtë. Brënda duke qenë jashtë, dhe ka i dalim. Është i dalim i malë kë? O je plotësisht brënda, jo plotësisht jashtë, barova. Ja, nuk është ashtë. Duke qenë brënda, jam dhe jashtë? Je brënda, për nuk je brënda korupcioni. Atër du të qëtë burë në përbara. Ju, si që thate dhe vetë, dhe si që bë paka shumë biografia dhe nga Curri këtu, ju keni qënë prej vitit 97, edhe deri sa ju shkëputut nga Partia Demokratike, keni qënë nga njerëzit më me influencë brënda se partia. Keni pasur dhe poste shumë të rëndësishme brënda partijës, po edhe poste shtetërore, si që ishte kryetarja e parlamentit. Dhe tani, ju dilni si një parti më vete, naturisht duke vënë balë emrin tuaj dhe është Jozefina Topalli ajo çfarë identifikon dhe partinë. Në këtë moment, më pas, mund tjetë dhe më ndryshe. Me gjitha të, a e keni frikën që në fakt votat tuaja janë shumë pak tani, se sa do t'ishin, po t'ishit edhe njërë brënda partijës demokratike. Pra, aksionet tuaja të vetme janë shumë të pakta në krahasim aksionet e bashkuara me PD-n. PD-ja ka qenë një forcë shumë e fuqishme. Pikërisht për këtë, po ju keni qenë njëri që keni udhëhequr PD-n edhe në opozitë edhe në fitore. Po njeriu duhet të ketë kurajun për të marrë vendime të forta në jetë. Në qoftë se ti nuk bie dakord me mënyrën se si drejtohet një forcë politike, me mënyrën si shfrytëzon karrigen për interesa personale, këto janë ndarje të mëdha. Qartë. Por, do më dhënë, ju merë një të gjithë rrisjet ndërkohë që PD-ja diskutohet si një parti e cila është alternativë për të ardhur në pushtet. Alban... Lulzim Basha, të cilin juve e godisni nga mëngjesi deri në darkë, ashtu si dhe godisni Edi Ramën, është alternativa për qënë kryeministër i vëndit. Ndërsa juve, në rrasë se merë një apo dy deputet, mund edhe të kondiciononi partinë demokratike në rrasë sa jo nuk merë rezultat mirë. Pra, ekuacioni juaj është shumë i përbërë dhe shumë i vështirë se sa ekuacioni që ka kjo partinë politike. Unë kam thënë vetë që është një sfidë e vështirë. Unë jam e ndërgjeshë më shumë se kush do tjetër, që kjo është një sfidë e vështirë. Është sfidë, është një betejë kundra të gjithëve. Dhe nuk janë tre persona. Janë tre njerëz që janë të lidhur me njëri tjetrin, të mbështetur nga grupet fuqishme ekonomike, mediatike dhe grupe kriminale, që të treja palët. I njoh mirë. E di si do të çani zonja Topalli të treja palët. E di si është puna. Pas 100 vjetësh ndodh kjo. Jo, di kur përpiqesh më spat që çash drurin dhe gjen një nyje të fortë. Fut një pyetje. Bravo. Po do ta fillosh, vjen një moment që duhet të kesh duhet të kesh kurajun, duhet të kesh janë mandatet. Duhet të kesh kurajun për të filluar. Kjo nuk është një rrugë e shkurtë. Është një rrugë e vështirë dhe është një rrugë e gjatë. Është një rrugë që nuk ka garanci për karrige, por është një sfidë që njeriu duhet ta rimarrë. Zonja Topalli, ju garoni në qarkun e Tiranës, Durrësit, Lezhës dhe Shkodrës. Dhe nisim nga kjo e fundit. Si shikoni garën në qarkun e Shkodrës? Në cilin qark? Shkodrës. Dhe ka diferencë Jozefina Topalli, cila dikur ishte në logon e Partisë Demokratike dhe sot që jeni me një poshtë të re? Pavarësisht, unë s'kam dyshuar asgjë nga jo që kam qenë për para. Unë e kam përsit edhe herë tjetër. Unë duket vetja Partia Demokratike në thelp. Ajo që mban siglën e Partisë Demokratike për mua i mungojnë shumë nga parimet dhe vlerat për të cilat ka lindur dhe për cilat njerëzit kanë ndru. Dhe kjo është momenti i ndarjes me leadershipin. Si ndihem unë, ndihem shumë mirë. Unë ndihem mirë kur ndërmarë sfida. Ndihem mirë kur them të vërtetat e mija, që mund të mos jenë vërtetat e tjere, të vërtetat e mija. Betejat me mobilizojnë më shumë. Besoj që jam në rrugën e drejtë. Jam krenare për gjitha të tri, treja profesorë intelektual të pa korruptuar. Shumë të ditur dhe profesionist që janë bashkuar për sako, për 2 muaj. Ato kanë 20 vite dhe nuk kanë qenë në gjendje të sjedhin një emër të veçant, një intelektual të veçant, një zë të veçant, një integritet moral. Kam idejnë që pyetja e Pranverës ishte si ndihet Shkodra me juve dhe me siglën tuaj të re. Unë mendoj se Shkodra është një momente të saj më të vështira. Është një ndër qytetet më të varfra, vetëm në 6 vitet e fundit nga qyteti janë larguar 38 me statistikat e qeverisë, 38.000 qytetarë. Ato kanë frikë të të mërshme. Kanë frikë se heqin puna nga administrata shtetërore, kanë frikë se heqin puna nga bashkia, ato janë një morsë. Ato janë një morsë. Dhe lëvizja që po bëjmë
është një përpjekje për të inkuraju, dhe këtu se kam për qytetin vetëm, por e kam për gjitha për qytetet e Tiranës, fillimisht për të larguar frikën se këta mendojnë se i kanë lidhur për bukën e gojës, njësoj si në 45-in. E di çfarë ndodh, që ato që punojnë në bashkiun shtet, kanë edhe frikë me balaj, kanë edhe frikë me thanat që mendojnë, kanë edhe frikë me të dalë në krah, por mrapa të marrin të thonë shikoj jemi me ty etj. Kjo është një situatë që duket këtu në Tiranë dhe duke qëndruar në studio duket pak absurde. Por është një realitet dhe është një realitet që ta mendosh që mas 3 dekadash dhe më thanë është unë fillimisht filloj dhe mendoj një kemi dështu në përpjeket tona për të nërtu një demokraci, për të pas një kulturë demokratike, për të rujtur sepse e kemi marrë për grantet lirin, por në fakt për të du të luftosh që ta marsh, që ta rush, që ta rrisë. Qartë, vetëm se Shkodra mbetet një nga qytetet ku gara do tjetë e fort dhe ashpër. Natyrisht që të gjitha sondajet Partisë Demokratike japin avantajin, po nërkon në luft është Partia Socialiste për të kapur ato 4 në Mosgaboj i ka objektivat e saj. Nga ana tjetër, kemi Lëvizjen Socialiste për Integrim, që ka vënë një kandidat fort dhe që, si që dim, po punon fort atje. Është Tom Doshi gjithashtu. Pra, është një zonë ku duke hequr më njanë ato që farë marin dy partit e mdhaja, bëhet akoma më e vështirë kjo loj për partit e tjera të cilat përfshi dhe partin tuaj të cilat janë partit vogla. Të gjithë fuaj kanë qenë në këto vitet e fundit. Po, ju nuk keni qenë vetëm. Kësa ere jeni vetëm? Absolutisht po. Në një betejë të vështirë. Mos harroni se aty po bëhet edhe luftë midis krimit, midis palë. Pse çdo njeri prej jush që ka ikur nga PD-ja krijon partit vetën, për shembull, pse do ishte mirë që të kishit një lloj lëvizje të përbashkët politike edhe me zotin Patozi ose me ndonjë tjetër të pakënaqur? E kam shpjeguar edhe herë tjetër për shkak të kodit elektoral që është bërë me një konsensus të pashpallur. Te Edi Rams dhe të Lulzim Bash se e ka vështirësu shumë një gjëtë të tjilë. Të kishit të një dhe forcë politike nuk ju pengon kodi elektoral? Jo, e pengon. Në fakt e pengon. Dhe gjdo gjë që është shkruajtur në kodi elektoral është bërë në mënyrë të tjilë që të pengojnë ose të kufizojnë më sa është mundur çdo lëvizje 3 e para dhe të kontrollojnë më sa të jetë mundur votën që mund t'i vinë këtyra. Por pavarësisht ngushticës ose kufizimeve të vendosura, besoj se ja kemi dalë për të bërë hapa të rëndësishme. Në Shkodër juve keni votues që janë tradicional të djathtë dhe të Partisë Demokratike, apo keni votues të ri, ose votues që nuk zgjedhin asnjërin nga forcat politike? Unë besoj se nga të gjitha drejtimet, nga të gjitha. Unë nuk besoj se du vinë vetëm djathtas, apo nga gria, apo jo, do vinë nga të gjitha drejtimet. Shiko, është mund duket, noshta jam e gabuar, por mund duket se kësaj rale është më fështirë se asë një herë tjetër për të ledzu se qëfar do vendosin shqiptarë. Një se kanë frikë. Dy, sepse e konsiderojnë diçka që nuk duhet ta majnë sekret deri në momentin e fundit. Tre, sepse si asnjëherë tjetër, përqindja e lartë e të pavendosurve është një forcë tretë politike shumë e fuqishme në fakt. Ne synojmë që të marrim prej të gjithë këtyre. Unë nuk e di cili do të jetë rezultati. Nuhatja ime politike gjatë viteve që kam qenë në politikë nuk më ka gënjur. Besoj se forcat e reja politike do bëhen faktor. Nëse gaboj kësaj rralle, do përgjigje mas datës të gjatë. Lëmzim Bashën shqiptarët. Në 25 prill, ju thoni që shqiptarët mund të mos votojnë as Lëmzim Bashën, as Edi Ramë. Pse? Do bëhen, qëfar shofin të Lëmzim Bashën që s'duan të votojnë, dhe qëfar shofin të Edi Ramë që s'duan të votojnë? Atër po e fillojnë për këtë. Po e bëjë për kundër logikën, edhe pësë ato kanë. Edi Rama është përgjithësi kryesor i boshatisjes vendit. Përgjithësi kryesor që ke një bugjet që e ke në bus të gremis. Përgjithësi kryesor një varfrie që shkon në përqindje 20% ekstreme. Përgjithësi kryesor që nuk ja ka dalë për të pasur një zhvillim ekonomik që të shpërndaj pasurinë e vendit tonë, po e ka koncentru në një grup me numër të kufizuar, njerëzisht të cilë kanë pëthuj pjesën më të malet të pasurisë. Shumë e ra. Atëherë do votojnë Lëvizjen Bashën?
Kjo është problemi, se njerëzit nuk besojnë të Lulzim Basha. Dhe më thanë, nërko që rritet pak nacia ndaj kryeministit për shkak të keq qeverisjet, në të gjitha sondazhet, na qëshori, deri më sot ke një konstante, që mos besimi absolut në Lulzim Basha nuk lisë. Dhe kjo duket absurd. Por jetë vërtetës? Por në fakt, ka një shpjegim. Për ne që jetojmë në Shqipëri, ka një shpjegim se në qofë se ti traton të gjithë kauzat, që ngre, në qofë se ti për hirë të 13 milion eurove të palatit tanë, shkon në qeveri dhe traton kauzën që ti ngrit, e ban një herë, ban dy herë, ban tri herë. Për i rëtë vërtetës, në sondajet e fundit, ajsa mund të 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 nga sondajet, opozita ka një ngritje. Ka një ngritje duke e marrë nga LSI-ja. Nuk është ngritja që do të ngritje atyre që janë umur, 200.000 votave të umura në 2017? Jo, janë 280.000. Që janë gati 300.000, po unë... Dhe më thangë të janë vizje që kanë pas me LSI-in, por nuk arrinë kur të 280.000. Dhe më thangë janë... Me sa shifet janë shumë largë 2013, përse. Por ne kemi dhe ndërheqen për shkakt atyre. Zoja Topalli, ju garoni me emra të rinj. Pra, ashtu si kur se thamë, këtim përveç emri tuaj, duket se gjithë pjesa tjetër janë emra të rinj të cilët provohen ose duan të provohen në skenën politike shqiptare. Si shikoni fletën e votimit që është me numra? Mendonin se nëse do ishte me emra, do të kishte një peshë tjetër për lëvizjen për ndryshim, apo nuk ju bën diferencë? Shkret diçka tjetër, Pranvera. Nuk di të të them. Nuk di të të them se cili është më mirë, se është i papërbuar. Qoftë fleta, qoftë kodiri që kanë bërë, qoftë gjitha ndryshime që janë bërë. Numri është dinjitet, numri së është dinjitet. Dhe aqë për të bërë në partitë... Ka format ndryshme, mund të bëhej me numër, si që është bërë, por të bëjë si që bëhet në Danimark, si që bëhet në vendet nordike, duke bashkëngjitur, duke pas mundësin për të lidhë numrin me emrin. O thonë, për shkak fletë palosje do ketë. Sot më ka ndohë diçka. Kemi lëvizur në përrukë në nërishme, me njërës dhe njërës më thoshin, më thuj numrin, s'po them emrin e kandidati, që ato dëshorin, më thuj numrin e Pranverës, për shemë, se du me e votu. Dhe më thanë, ato kanë alë emrat të përveqëm, përveq partijis, përveq alternativës, që dojnë të shkojnë, mund të ishte organizu më mirë. Po pra, po, për juve që... Por, kodi zgjellor ka përfundu shumë bënë, mos harroni. Duke njështë... E qunë e diri në ekstrem, që mos me lanë ko, asë me votu... Emigrantët. Dhe këtu ka konsensus me distyre. A tjetër. Se po të mos kishte konsensus, do të kishte ndodhë diçka tjetër. Duke si nga jo qëfar tha Curri në fillim. Do më dhe, natyrisht që ju thoni që janë njerës të formuar e tjere që mund t'i njojnë në lokalitet apo në zonat caktuara, por janë ende jo vizibël përse përket... Nuk janë politikë të njohër, por janë intelektual të njohër për shatë të tjera. E kam në tjetër vënd. Do më dhe, jemi gjithmon të listat dhe të mënyra se si është fleta e votimit. Në partit e vogla dhe ku naturisht janë njerës që angazhohen për erë të parë politikë, ndoshta për juve do t'ishtë me favorshme që të identifikoj numri me emrin dhe me figurën edhe në fletën e votimit, sepse do t'ishte e vetëmja mënyrë që këta njerës të shpërfaqeshin. Për ndryshe, kur bëhet e vështirë të partitë e mëdha për të mbajtur mend se që numër është filani apo fistekun... Është e vështirë, sigurisht. Është do gjëre dhe në... Të kjo penalizimi vjen dhe bëhet më i madhë. Mund të ndodhë dhe kështu, prandaj duhet i kohë më shumë, dhe prandaj ata e kanë shty më shumë që të... Më thanë që të kryojnë kushtet e tila që të avështirësojnë gjëmë që ato të sundojnë mirë në skenë politika aktuale. Por unë besoj se të jetë në shëmë. Ka një bas, Jozefina Topalli, me këto zgjedhje, përse përget numërit mandateve që synon të fitoj? Jo, nuk ve bastet, por unë besoj se vendi ka nevoj për ndëshim. Dhe ndëshim nuk është Lulzim Basha, as i Lirmeta, as e Dirama. Të mënosh që ardhme është e Dirama është një absurd. Po të mënosh sa ndryshimi është Lulzim Basha me Monika Kryemallin dhe Ilir Metën, edhe kjo është e papërshtatshme. Po Jozefina Topalli, është ndryshimi? As Jozefina Topalli, ajo vetëm po përpiqet për të sjellë një elitë të re politike. Është një përpjekje in extremis në kushte tërësisht të kufizuar nga këto tre kryetarë. Zgjedhje Topalli, mendoni skenarin më të keq nëse nuk siguroni asnjë mandat? Qëfar do të ndodhë me lëvizjen për ndryshim? Qëfar do të ndodhë me Jozefina Topallin? As një rëndësi s'ka, unë shpi isha. Qa humë një? Do të rriqeni pra nga edhe politike? Sigurisht një ju ka përgjësi. Por unë besoj se do jemi faktor.
Unë besoj se do jemi faktor. Nëse një ndër forcat në këtë rast edhe ju nuk... njësoj si Berisha jeni në fushat dhe mund të thonë nuk mund pranoni që do Unë e besoj, unë ju thash përpara, ndoshta më gënjen nuhatja politike. Në jetën politike nuk më ka gënjur. Edhe kur kam qenë kundra të gjithë për kauza të ndryshme. Nëse gabon do majon përgjegjësinë. Por unë besoj se është një moment jeni e vetmja që gjërat shkojnë me logjikë që mundet të mos dilni dhe do merrni përgjegjësi, se gjithë të tjerët thon fitore. Edhe zoti Patozi kështu thot, po s'mor asnjë do ikë. Por gjërat shkojnë keq. Kjo është korrekt. Por gjërat shkojnë keq, ka vetëm një rrugë, me ban ndryshimin. Dhe unë mendoj se shqiptarët kanë nevojë. Ju pak më parë thatë, unë edhe kur i drejtohem qytetarëve, edhe në Shkodër, ndihem me Partisë Demokratike. Në të ardhmen, e shikoni sërish vetëm brenda Partisë Demokratike, ndoshta një shkrirje televizionale e kuptoj që ju do thonin nëse s'është Lulzim Basha aty. Por e shikoni sërish jetën tuaj politike brenda Partisë Demokratike? S'ke pse përjashton se ka ndodhur. Një djathtë është. E djathtë. Ka ndodhur edhe me të tjerët, me Pollën. Unë jam e qendër së djathtë. Nikë nuk thyen prapë. Unë kam lindur e djathtë, përpara se të linja. Unë isha e djathtë. Së më ishte përcaktuar ashtu nga historia. Përpara se të lindnit, e kjo është e bukur shumë. Se jurën filozofi tani, përpara se të lindnit, ishte e djathtë. Po, ishte përcaktuar origjina. Pra nuk është zgjedhja juaj. Po duke u ndjer, e keni me trashëgim të djathtë. Duke keni zgjedhje personale. Në bindje ideologjike. Po, me trashëgimin në Shqipëri. Por, gjithmonë ka një por. Nëse do isha në kry, po themi, të një ekzekutivit sigurisht që në kushtet aktuale në të cilat është sot Shqipëria, gjëja parë që do bëja ishe për të marrë çdo mas për të pas drejtësi sociale. Sepse aqke që ka shku situata, po të shkosh në periferi, absolutisht jemi në pragë. Dhe më thanë të një dëshprimi dhe të një mungese, perspektive dhe shprese si as një herë në 3 dekadë. Kur thua drejtësi sociale, ke parasysh që duhet adoptojnë disa politikat majta të cilat nuk janë... Sigurisht, për vendosë ekuilibrat, sepse ne faktikisht nuk kemi të majtë të djatë. Tirana nuk ka ba politikat majta. As Partia Demokratike nuk ka bërë politikat të djata mënyrë të veçantë në raport me pronën. Për mu, kemi pasur problemet të mëlla. Kështu që duhet vinë një moment që të vendosër ca ekuilibra për të fillu një kapitull të ri dhe për të mëllur të pak të një periull korupcionit të patur. Ndosht ta dëmi bërë është ka që masa nuk rehabilitohet më? Pronat njerë, pronat pra. Unë mendoj që ne nuk do t'jemi... Kjo është fataliste, për të pro, është edhe rëgjige. Nuk kemi pëse t'jemi... Shiko, ka mundësi të jarë zakonshme në qofë se egziston vullneti politik. Nuk më nështëta nuk e realizon 100% atë që ti ke dëshira, apo e ke si projekt të andir. Por në qofë se egziston vullneti politik, s'ka gjë që nuk bërë. Thatë në pak më parë që ju ndjeni e Partisë Demokratike. Edhe ku shko në Shkodër e tjere tjere. Po kjo në fakt ka, dhe këtu duhet të bëj pyetjen, sepse kjo krijon një loj reziku dhe paranoje në kampin tjetër. Dhe pyetja ime është, juve në Shkodër, po jo vetëm Shkodër, ku do ku ju garoni, edhe si individe dhe si lëvizje, ju ndjeni me luftuar nga Partia Demokratike, nga Partia Socialiste, nga Lëvizja Socialiste për Integrim? Nga të tre. Bashkë. Nga të tre. Absolutisht nga të tre. Nështë ta propaganda me pa vjen nga Lulzim Basha, por mos më bërë ma përshqipje. Po Lulzim Basha e ka personale, apo sepse ka frikën që ju mund të dëmtoni? Mësa shuf ka frikë. Duket si personale mes rreshtave. Duket si një përpjekje e Zotit Basha për shpangur nga politika e zonjën Topalli dhe një reagimi juaj për t'i thënë që ti nuk me eqë do të nga skena politike. E bukur është kënë, politik ka dhe sfida personale, dhe beteja personale. Aja është përpjekur shpesh të trajtoj personale për t'i këthelbi. Unë do të them që ndarjet janë parimore, ideore dhe vlerore. Unë kam një dyshim zonja Topalli. Do dhe në rekjen tonë për shkak të degenerimit politik dhe për të ndryshuar klimën e përfajsimit, mos po shkojmë me një hulli totalisht gabuar duke futur në parlament njërës të cilët habitatin politik, intuitën politike e kanë zero, por një kosisht edhe mënyrën e politik bërjes, si kuptimi theli fjales, nuk e kanë farët.
Pra nuk ju referohem juve dhe listës tuaj vetëm, se nuk besoj që ju do jeni një majorancë. T'jemi sinqert në këtë, t'jemi sinqert në këtë që them. Por vëre një fluks të madh njerëzish, të cilët pa dashje po dëshirojnë gjithë bëhen deputet. Domethënë që nga 20 vjeçarët që janë në listë LSI-s, po kështu edhe të PD-s, po edhe ca të PS-s, dhe deri tek njerëz me mosh madhore, shumë të madhe, profesionale natyrisht, por që janë jashtë edhe ca që s'duan të ikin. Tani pas 15 mandatesh. Tani un mendoj që politika nuk ka mosh, politika ka vlerë. Pra nuk matesh nga mosha në politik, nga vota. Matesh nga vlera dhe vlera prodhon vot. Po, se vlera është patjetër. Shumë dimensionale, nuk është thjesht vlerë. Dhe ne tani se shikoj kandidat pafund, njerëz të rinj, okay, njerëz të rinj, energji e re, po dakord, në rregull, po çfarë? Ne nuk do dalim pis vrapimit, që tregoj kush është më i shpejti edhe më i fortë, as më i bukur. Pra politika ka nevojë për CV në kuptimin e thellë të fjalës ose për kredite. Mos po shkojmë nga një vakum se ka ndodhur kjo në drejtësi. Pra në qëllimin ton për të pastruar drejtësinë, ne kemi hequr në fakt themelet e njerëzve profesionistë, edhe pse ata ishin korruptuar. Un kam një opinion ndryshe se si është bërë reforma drejtësisë, duhet bërë ndryshe. Duhet bërë konfiskimi i pasurive të atyre që kanë marr pasuri të paligjshme dhe duheshin detyruar për vite me radhë, me ligj, për 15 vjet, 20 vjet, se tani s'po ju teknikaliteteve, që të punonin për shtetin si dënim për atë që kanë bërë. Por këta duhet i shërbenin shtetit prap. Kurse heqja e atyre dhe futja e njerëzve pa eksperiencë në drejtësi është një katastrofë vërtet që do na prodhojë një dimension se nuk e trajtojmë dot tani. Jo, foli për vakumin. Po pra, bëj dhe në kuptimin e vakumit, bëj një analogji për politikën. Tani po shkojmë drejt kësaj situate dhe do jetë më qesharak parlamenti i ardhshëm se sa ky që po lëm me ato që kishte që erdhën si degradimi i ikjes nga parlamenti dhe zëvendësimi i listës. Por si do jetë pa përgjithshmëri e kryetarëve të partive që fusin emra të tillë në listat që do të. Se nuk kur janë bërë listat, se kishë menduar ndonjëherë njëri që do ikte dikush nga parlamenti. Po lideri ka për detyrë me mendu çdo situatë që vjen nëse ti merr një vendim zakonisht. Po, ky është diskutimi i kaluar. Okay, ideja është të folet për vakumin, vakumi dhe rreziku që asnjë tjetër nuk e ka kap në fakt. Po ka pasur vakum të tmerrshëm për Shqipërinë tonë. Mos ekzistenca e gjykatës kushtetuese apo e gjykatës lartë. Dhe ke shumë të drejtë atë aspekt. E rrezikojmë po. Edhe unë kam menduar disa herë. Po pse ndodh? Cila është logjika që kryetarët e partive janë rrethuar o nga të rritë krejt pa eksperiencë ose nga njerëz të cilët nuk kanë kohë për të bërë politikan? Sepse duan të garantojnë karrigen e kryetarit të partisë. E para në betejën e tyre nuk është karriga kryeministrit. E para në betejën e tyre është karriga tyre si kryetar partije. Ajo karrig, ato kryen të gjitha agendat e tyre. Edhe mund të ndodhin. Edhe mund të ndodhin. Keqja nuk ka fund. Çfarë mund të ndodhë? Por mund të ndodhin që të shkojmë te ai vakum që thotë. Në politikë thua ti? Denisi. Siç e kemi drejtësi. Po. Po tjetër, po pa tjetër. Me emra të rinj pa eksperiencë dhe lartë po. Edhe një herë. Që ndoshta nuk din çfarë është për anglisht, Denis, a më lejon? Pse un flas ne jemi kundra tre kryetarëve dhe jo kundra tre partive? Sepse janë tre persona që vendosin. Se janë rrethuar të tillë emra që ato nuk kanë voce in capitolo në vendimet e forcave të tyre politike. Po pse kur ka pasur ndërim tani o zonjë? Ja, ka qenë më ndryshe në PS-n PD. Me Berishën mund t'ju bëj një me Nanun. Edhe me Nanun edhe me Berishën. Duhet të jemi ju jeni i ri. Nuk jam dhe aq, jam 40. Nuk s'ka gjë prepirie në krahasim. E mbaj mend periudhën. Ne nuk kemi pas demokracinë që kanë vendet perëndimore, por nuk ka ndodhur kurrë si në 10 vitet e fundit që të ketë një kalcifikim zhdukje të forumeve, zhdukje të debatit, zhdukje të votës. A është blerë mandat në Partinë Demokratike? Kësaj radhe po e kandidim? Jo, kësaj radhe zonja Topalli besoj se e di, po edhe mund ta imagjinoj. Janë blerë mandatet për kandidim në Partinë Demokratike? Ndonjë emrat që ju thon, emrat e listës? Unë dua të futem në listën e Partisë Demokratike dhe blej mandat, blej kandidimin tim. Janë blerë? Po. Në 2017? Edhe në 2017 edhe tani. Keni ju ndonjë emër? Unë nuk do flas për emra. Po dini pra. Po sigurisht. Okej. Okay. Edhe në Shkodër. Edhe në Shkodër? Edhe në qytetit. Jo një, më shumë. 2, 3. Kush i merr lekët? Tani Shqipëria fiton, thot ai.
dhe i ka rrezet e dritave me një kohë. Se të bësë se atë në tiranë. Ndryshoj, lista e komisionit ndryshoj. Unë si gazetar ju, do, ju kisha bë një pytje. Hetoni pak, kush është pesa të brandë. Po ja, po ju, ja bënë një pytje një dhe kush fiton. A Shqipëria? Apo kona. Ai merr kryetar. Mirë, zonja Topalli, kur keni parë e distancuar tashmë nga Partia Demokratike, kur keni parë listën e Partisë Socialiste dhe listën e Partisë Demokratike emrat, kë keni parë si listë fituese? Që siguron më shumë mandate në 25 prerë. Më të mirë, patën, më profesioniste në politikë. Pak më të mirë. Futet edhe kryemallin po dëshë. Po këto dy kryesorët. Më pak të keqe. Jo, aty mund të ketë edhe njerëz të mirë. S'janë të këqija, ato unë nuk them se janë. Keni thonë kjo listë që nga e mirë. Kategorizoj të mirë dhe të këqi. Me emra me potencial, jo, pro... Ato mund të jenë njerëz me integritet ndonjëri për tyre, ose disa për tyre. Problemi është se sa forcë, sa zë, kanë për të mbrojtur parimet, apo për të mbrojtur idejtë tyre, apo sa hapsir mund të jenë të zot për të kriju brenda një forcë politike për të ndikuar në vendimarrjen. Këtu dyshoj shumë. Gjuhën e presidentit, si e keni parë në ditët e fundit? Vendi presidentit është vakant prej kohësh. Nuk është president. Ai është në fushatë elektorale non-stop. E shikon në fushatë elektorale? Kjo është në tjetër ndër absurdet e kësaj fushate njëri ndër. Absurdet e kësaj fushate politike. Mirë, zonja Topalli, dhe diçka tjetër. Ju thoni, misioni jonë është largojmë tre liderët kryesorë nga skena politike. Mirë, besoj se gjithë ne që jemi këtu, na duket pak e vështirë kjo të realizohet në 25 prill. Por, ka një tjetër qëllim, Jozefina Topalli, nëse fiton qoftë edhe një mandat në parlamentin e Shqipërisë, për çfarë do të bëj? Largoj bashën, pra e tha. Përveç bashës, përveç largimit të emrave, ka diçka tjetër? Po, nuk ndryshon Shqipëri. Një gur në... Emra, por fillon ndryshimin. Unë e di që është rrugë gjatë dhe është rrugë vështirë. Po, kthehem edhe herë të Denisi. Foli për vakume. Nuk ka gjë më të vështirë se sa të kryosh politikan. Plus, pas taj që t'jen me integritet. Duhet një investimi malë shumë dhe duhet një kohë e rëndësishme. Këto e vranë klasën politike. Këto tre i vranë politikan, si cili në partineve. Dhe prandaj është ajo situatë. Dhe tashti, hajde gjej sa ko duhet për të kriju politikanë të rinjë. Dhe ju keni drejt kur thoni nuk njihen këto të listave. Po prandaj duhet i japish mundësin që të bajnë hapin e parë, të hyjnë në parlament dhe pastaj ato janë në provë. Jo, ndoshta kundër dha njëherë njihen, pastaj votohen. Megjithatë, unë jam dakord me ju që politikani është ka një klim të tensionuar në terren? Ju jeni gjithkohon në terren, çdo ditë në terren, në qarqe të ndryshme. Ka klim të tensionuar? Kan filluar vrasjet. Si, kanë filluar vrasjet. Edhe në Shkodër, pati një vrasje. Thoni pa... edhe rasti Rinas. Nuk pa pranushëm. Mu më duket, po aq i pa pranushëm sa dorëzimi i mandatit. Mendoni ju që është puç, që është organizuar nga... Unë nuk ja ve emrin puç, unë nuk përdore i si këtë terminologji, por që ka, ka dimension politik. Për të krijuar destabilitet, mendoni? Edhe. I përdorur nga Ilirmeta dhe Sali Berisha, siç pretendon mazhoranca? Jo, nuk flas me emra, por diçka pa pranueshme. Sigurisht në kuadrin e fushatës elektorale, ajo ka një kuptim, ka për brenda dhe pjesën politike, dhe kjo është rëm. Dhe më thanë, këtu janë në gjendje me bëjë çdo gjë për karrierën e tyre. Jo, kjo është përjetuar në 97-ën, keni përjetuar në 98-ën, edhe në gjare tjera, 21 janarin, natyrisht. Shkojmë drejt një trazire tjetër të ngjashme të këtij karakteri në 25 prill, nëse kanë vjen mbështetet nuk shkojnë edhe nuk shkojnë skenarët ashtu siç opozita dëshiron? Edhe mund. Edhe mund. Në çfarë pike mund të shkojmë? Deri në ç'pik mund të shkojmë? Në pikën 0, se në 97 njerëzit humbën paratë, okay, në 98 ishte një vrasje që tronditi vendin. Ishte Shqipëria kaos, shtet mërshëm. Unë ta mendoj në 97-ën, por këto janë në gjendje me bëjë çdo gjë. Le kanë dëshmu. E kanë dëshmu. Kush është më interesuar që të shkojmë në këtë pikë, në pikën 0? Unë mendoj se nuk kanë dëshim me njëri tjetrin. Por Ramës nuk i intereson se ka qeverisje, nuk marrin mandatin e tretë. Se nuk i intereson, nuk do të thotë që, ok, jam dakord që nuk i intereson kësaj rrallë. Ai nuk ishte interesuar për destabilitet. Po ai ka dëshmu që momentet saktuar ishte i paparashikueshëm. Okay. Sa është indikueshëm dhe i fuqishëm faktori amerikan, siç ne presupozojmë dhe imagjinojmë që të
të bëj hapin vendimtar për të ndalur këtë që ju paralajmëroni? Po, ato e kanë dëshmuar në dy vite për para, kur opozita nuk pranoj që të hynte në zgjedhje. Edhe ju eci, pra? Pardoni? Edhe ju eci, arritër që të zmbrapsin në opozita. Mund të bëjnë sërish, Amerikanët. Po, në jemi vendinatë. Çfarë ndin Amerikanët, zonja Topalli? Pa mundur të destabilizohet. Jo, ka një gjë shumë interesante. Jam dakord me ju, po prandaj... Mund të më dekriptoni diçka nëse mundeni, sigurisht. Alban. A, mërë Alban, që mi mërë gjithë pyrtit. Moderatorë vetë për të... Kur bje telefoni nga ambasada Amerikanët, jam shumë kurios të kuptoj, jo mënyrën, jo leksikun, edhe diskursin e bisedës, por çfarë din Amerikanët për këta njerëz që këta bëhen si pula? Çto gjë? Pra, trimat bëhen pula. Pse nuk i përdorin në shpyrtje? Apo duan të i kontrollojnë? Pse nuk i përdorin? Pra, derisa din çdo gjë. Kanë ata kapital... shantazhues në kuptimin... Jo, nuk e them. Në kuptimin... Jo, ma lejoni mua, se unë jam gazetar dhe më lejohet të them çdo term, që ju... Po nuk ka vend përëndimor dhe diplomat që të pranoj mos hyrje në zgjedhjeve, që të pranojnë dorëzimin e mandateve, që të pranojnë mos respektimin e parimeve bazë të demokracisë. Por unë them që jam sovran dhe vendimit e mija i marrë vetë. Unë dhëtë kemë një kleçk që juve më kushtëzoni pastaj vendimin të duaj. Nuk më të marrësh vendime jashtë parimeve bazë mi cilët një jetë shtetit. Shteti ligjor, mi cilën funksionon, shkruar kushtetuta dhe mi cilën funksionon demokracia. Për nëshë, do ishim me këtë se dikur, jo sot, vendet Afrikës. Zonja Topalli, dhe një pyetje të fundit. Ju nuk na zbuluat se sa mandate synonit merrni 25 prill, por a besoni... Nuk kam si ka njëri thot 8-10, tjetëri thot 7-6. A besoni se zgjedhjet e 25 prill do t'jenë të lira dhe të ndërshme dhe do t'a njëni rezultatin e zgjedhjet? Unë jam rezultate, pa mërsi se di se ligjin e kanë bërë për vetën e tyre, për të përjashtu gjdo lëvizje që është kumë atë të treve. Po besoni se do t'jenë zgjedhjet të lira dhe të ndërshme? Ka shumë gjëra që nuk shkojnë këto zgjedhje. Por këto jemi ne. Pra ne është të rëndësishme me mëllë periudhën e tranzicionit dhe me hapë një kapitull të ri me persona që din të respektojnë kushtetutën dhe regullat kërësore demokracisë. Ok, mirë, falenderojmë zonjën Topalli që ishte me ne në një orë të fundit të... Në fakt nuk është i fundit, është i fundit me tëftuarit tanë në studio. Falenderojmë gjithashtu Denis Dyrnjan, falenderojmë Arjan Curin, ishte me ne, Zotin Berisha, që kishim në pjesën e partë të Skype-it. Do të kalojmë në publicitet, por... Dhe më pas, do të jemi me miq tanë armish, në pjesën e fundit të zgjedhjeve 2021. Bashkë do të takojmë sërish të mërkurën në orën 21. Rëpapshëm. Rëpapshëm.